Ato që farë unë duat të teksoj, janë ndryshimet tërësore që këtë koncesion dhe të ketë. Pra, një investimi deklaruar dhe analizuar prej 99 milion e 350 mijë euro, shtimi i sigurisë e cila tashmë është e detajuar në këtë kontratë, për sa i përket përmbushjes së kushteve të aneksit 17 të ICAO-s, sigurisht, ashtu si tash edhe më lartë, sankcionet e vendosura tashmë, penalitetet që do ketë kjo kontratë, e cila nuk i ka pasur më parë, dhe unë besoj që ju e keni parë në detaje se për çfarë flitet dhe çfarë penalitet e shditore merë koncesionari në rast se nuk i përgjigjet pra detyrimeve kontraktuale, të cilat mbas një afati kohor si penalitet financiar kthehen deri në heqje të së drejtës së koncesionit, gjë të cilën shteti shqiptar nuk e ka gëzuar më parë. Ka një ekspertiz nga Eurocontrol, një institucion ndërkombëtar i cili parashikon që do duhen më shumë se 10 vjet që gjithë situata të kthehet drejt një normaliteti, kështu që është e padiskutueshme që ulja tarifave nga njëra anë, sikurse dhe gjithë situata e sjell post Covidit me analizën ndërkombëtare, të shikojë dhe të mbajë parasysh edhe kërkesën për shtyrjen e afatit.